Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në kuzhinë me zonën Valbona. Sot për ju kam zgjedhur një recetë tradicionale të zonës së Dibrës, si të përgatisim jufka në kushtet e shtëpisë. Mund t'i gatuajnë edhe zonat e tjera, por zona e Dibrës quhet për jufkat, sepse i gatuan shumë mirë. Prandaj edhe unë ju po ju tregoj si ta përgatisim këtë recetë. Për përgatitjen e kësaj recete, unë kam zgjedhur 800 g miell, 150 ml qumësht, 6 kokra vezë dhe një lugë gjelle rrafsh krip. Ju mund të përgatisni shumë jufka për t'i pasur të freskëta gjatë prodhës së dimrit, por unë kam zgjedhur kaq. Ju mund të bëni edhe më tepër mas, duke i shumë fishuar përbërësit që unë i kam sjellur këtu. Vazhdojmë nga puna. Në fillim e hapim miellin në këtë mënyrë që t'i hedhim përbërësit këto, pra qumshtin dhe vezën dhe kripen. Në këtë mënyrë e hedhim qumshtin, i thyem vezët një dhe nga një, sasinë e kripës tham një lugë gjelle, jo shumë të mbushur pra. Dhe më varet edhe tek luga, ne kemi këtë lugë. Tani vazhdojmë nga puna duke i trazuar avash dhe duke marrë miellin, siç kemi thënë edhe për byrekun, nga ansorja dhe duke trazuar nga brenda. Tani vazhdojmë avash duke përgatit brumin dhe duke e marrë miellin nga anash brenda derisa gjithë sasia e miellit të bashkohet me përbërësit. Dhe në qoftë se kemi të vështirë tek ena, do ta lëshojmë në tavolinën e gatimit sepse brumi do të ngjeshet mirë, pra dhe këtu tek ena nuk ngjeshet mirë. Do ta vendosim tek tavolina e gatimit. Dhe gjithë sasinë e miellit që kemi thënë 800 g do të futen këtu tek kjo sasi brumi. Mund ta vendosim që në fillim tek tavolina e gatimit, por në mënyrë që mos na ngjitet masa, e bëjmë një herë tek ena dhe më mbrapa hedhim te tavolina e gatimit. Do ta ngjeshim mirë për 15 minuta, 10 deri 15 minuta, derisa brumi të bëhet i mirë i butë. Unë e kam gjesh për 15 minuta dhe jo rekomandoj edhe ju, se nëse brumi bëhet i mirë, jufka do dalin perfekt. Dhe pas 15 minutash brumi ka arrit në këtë formë që shikoni. Ja. Shkon në pozicionin e duhur. Tani do ta lini për një gjysore të pushojë dhe pas një gjysore do të bëjmë kuleçat për të përgatitur jufkat. Ju mund ta mbështetni në letër të telefoni ose në një enë, si ta keni më për kollaj. Unë pe vendosi tek ena dhe pe ja vendosi letrën sipër në mënyrë që t'ja bllokoj komplet frymën, pra, dhe do t'i bëjmë provën që e kemi mbyllur në mënyrë hermetike gjithë enën tonë. Tani do ta lëmë të pushojë për një gjysore thamë. Pas një gjysore do të jemi gati për të bërë kuleçat. Tani ka kaluar koha e pushimit dhe do ta hapim brumin. Shesem sa bukur është për brumi. Dhe do ta hedhim pak miell tek tavolina e gatimit. Dhe do të bëjmë darjen e brumit. Darja e brumit nuk ka shumë rëndësi, sepse petën do ta çojmë sa të kemi mundësi vetë. Në qoftë se kemi tavolinën e madhe të gatimit, do ta bëjmë kulaçin më të madh. Në qoftë se kemi tavolinën më të vogël, mund ta bëjmë më të vogël, nuk prish punë, pra fare nuk ka lidhje masia e kulaçit. E bëjmë prerjen e brumit. Ja, kështu siç më shikoni mua. Dhe ndajmë në kuleç. Ne do ta ndajmë në 4 pjesë, pra, që mos ta bëjmë shumë kulaçin e madh, që të kemi mundësi ta thollojmë mirë edhe ta bëjmë prerjen në rregull. Do ta ndajmë në 3 pjesë. Dhe pjesën tjetër në 3 pjesë.
Do t'ja vendosim një letër plastike në mënyrë që mos të vendosin shtresë, pra si formë kore, që mos të forcohet pjesa e sipërme, sepse nuk ecë peta mirë. Tani vazhdojmë dhe të hollojmë, siç e kemi bërë edhe byrek, kemi treguar receta plot, por për ata që nuk na kanë ndjekë ndonjëherë, dhe peta e jufkave është tamam si peta e byrekut, pra. Do ta njohim her mas here me mirë. Në qoftë se futni durën nga poshtë dhe dalloni gishtat. Në këtë moment themi që është bërë feks. Nuk do ta bëjmë të hollë sa baklavën, më trash pak. Tani do të bëjmë pudrosin me miell ose me një seshte, si doni. Dhe do ta palosim që ta bëjmë prerjen. Palosjen do ta bëjmë me këtë mallësi. Ja, me këtë mallësi dhe të shkoni duke paluar. Do të vini deri në gjysmë. Pra, pastaj do të vazhdoni në anën tjetër. Do ta njomni mirë me miell ose me një seshte në mënyrë që mos të ngjiten kur të priten të jenë feks. Ja pra. Pasi t'i paloni kështu siç i kam paluar unë, do të vazhdoni ta bëni prerjen e petëve. Prerjen mund ta bëni me thik, me prerjen në qoftë se doni t'ju jap një forma, mund t'i bëni edhe me atë prerjen e pizzës, sepse ata dhe mzit i nxjerrin të bukur. Tani do vazhdojmë t'i japim formën e jufkës. Do t'i heqim këto të fillimit, cipat. Po dështë edhe nuk ja heq një sprish punë, por ne do t'ja heq sepse do t'ja tregoju që dorin bukur. Dhe vazhdojmë i presim asin sa e duam jufkën të gjerë. Dikush e prejnë edhe më gjerë, dikush më të ngushtë, por na do ta marrim mesataren e jufkës. Tani pasi i kemi prerë në këtë mënyrë, siç më shikoni mua, unë i kam prerë pak të holla se kështu pëlqejnë. Tani do t'i hapni njërin dhe nga një, do t'i vendosni tek tavolina ku do t'i vendosni për t'i tharë. Në qoftë se keni bërë brumin e mirë, shikoni, nuk gjiten fare pra, dhe ndahen gjitha njëra nga tjetra. Tani do t'i vendosim tek tavolina në një pecet të pambukt pra, dhe do t'i vendosim për t'i tharë nga darka deri në mëngjes, ose t'i vendosim në diell që të tharen më shpejt. Dhe pasi t'i shikojmë që janë tha, do t'i vendosim në një tas të mbyllur hermetikisht ose në një gjese plasmasi dhe do t'i ruajmë kur të kemi dëshirë që t'i gatuajmë, i kemi të gatshme. Pra i shikoni se brumi është bërë shumë i mirë dhe nuk ju prishet forma fare, pavarësisht se ne lozim me brumin fush. Tani mbaru me hapjen e kulaçet të parë. Pra, dhe do t'i lëmë të thorën avash avash, me kujdes, dhe do të vazhdojmë punën me kulaç të tjerë. Tani vazhdojmë edhe me kulaçin tjetër. E ngjishim pak e jepim formën në rrumbullak në mënyrë që ta bëjmë petën më kollaj. Dhe vazhdojmë i hapim avash avash. Dhe kështu vazhdojmë për gjithë sasinë e jufkave.
Do t'i lëm të thahen dhe do t'i shikojmë. Nëse i bëjmë darkë, do t'i lëm deri nesër mëngjes. Nëse i bëjmë ditën, i hapim në diell, thahen më shpejt. Por do t'i shikojmë sepse këto dallohen kur thahen. Ja, pra këto janë jufkat që përgatita për ju. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe mos hezitoni t'i gatoni edhe në shtëpitë tuaja sepse dalin shumë të freskëta dhe shumë të shijshme. Dhe një gjë po ju jap një porosi, nëse doni që t'ju jap një forma të ndryshme, duhet që t'i shikoni dhe pak pa u thënë, kur t'jeni pak ende të buta, mund t'i bëni në forma të ndryshme për t'i ruajtur, në forma topash. Sepse masi të thahen mirë, mund të thyhen. Ato që thyhen, mund t'i leni për të përgatitur në atë moment, kurse tjerat i vendosin tek ena për t'i ruajtur, thamë për 30 ditë. Edhe mund tani janë tharë komplet, dhe unë do t'i vendosit tek ena, si që thash edhe ju, tek një tas që mbyllet hermetikisht, ose tek një qese. Dhe kur të kemi dëshirë, i kemi të gatshme dhe i bëjmë. Unë sot, me këto që mu kanë thyë i shikoni, do t'i përgatis, pra do të bëj pull me jufka. Kjo ishte receta që unë përgatita sot për ju. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe mos hezitoni t'i gatuni edhe në shtëpitë tuaja. Dhe mos harroni të më bëni subscribe dhe të më ndjekni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook. Duke ju përshëndetur dhe duke ju uruar një ditë sa më të bukur sot, miru pafshim!